Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ndërsa vizitoi në spital efektivin e lëntuar gjatë protestës, garantoi edhe një herë se parku do të ndërtohet dhe do të jetë gati në 1 qershor. Veliaj i tha se aktivistët rrëzuan sot kauzën e tyre kur dhunuan një polic. Sot pam se si degeneroi në dhun, një protestë që mund të ishte realisht një protestë e shoqërisë civile. Dhe s'kishte pse të kthehej në një protestë shoqërisë dhunshme. Un vi nga shoqëria civile. Asnjë prej nesh nuk ka përdorur dhun për të avancuar kauzën e vet. Përdorimi i dhunës e diskreditoi totalisht këtë kauzë. Dhe përdorimi i dhunës sot diskreditoi kauzën për cilën kam javë që flas. Që kjo është një kauzë e përdorur nga një grup dështakësh, nga një tuf delirantësh që nuk kanë bërë asgjë në jetën e tyre përveç se të kacavirën për dalin televizor mbas një partie politike ose mbi një kauzë e cila nuk qëndron. Pyetja që kam unë për ta është si mundet të qëndroj një kauzë e cila thot nuk duam të preket asnjë pemë dhe me këtë kaos prekin njerëz. Velia i tha se efektivi i lënduar është në të vërtetë një aktivist i shoqërisë civile. Për çështjet të kontrollit të sigurisë maksimale, Dritani do transferohet në spitalin e traumës, ish spitali ushtarak, edhe për të siguruar që bëjmë të gjitha kontrollet e tjera dhe jashtë dyshimi. Është një gjendje më të stabilizuar, si Dritani është realisht një aktivist i shoqërisë civile. Nëse i ktheheni kamerave tuaja, Dritani drejton shoqatën atyre që përdorin bicikleta në Tiranë, klubin e ciklistëve të Tiranës. Më herët gjatë ditës, Veliaj së bashku me ambasadorin japonez Hiroshi Yamauchi, si dhe konsullin e nderit të Japonisë në Tiranë, Avni Ponari, sollën 200 pemë të llojit qershi japoneze në parkun e liçenit artificial. Kryetari i bashkisë tha se mbjellja e pemëve në park do të vazhdojë duke theksuar se histerizma te kohëve të fundit. Bashkia do t'i përgjigjet me punë.